anë mban qyteteve ku ka shqiptar, po johon zëri dhe uniteti i studentëve, ata po kërkojnë vetëm një gjë, të mund të ushtrojnë të drejtën e garantuar me kushtetut, provimin e jurisprudencës ta mbajnë në gjuhën shqipe, në gjuhën që kanë studiuar. Në Shkup e në Tetov, në Gostivare Kumanov, studentët me vetorganizim dhe në mënyrë spontane janë bashkangjitur nismës kundër padrejtësisë ndaj studentëve shqiptar, duke vendosur afishe në përura dhe vende publike nëpër disa qytete të Maqedonisë së Veriut. Nismës janë bashkangjitur studentët e 3 universiteteve në Shqip, nga Universiteti i Tetovës, Universiteti i Evropës Juglindore dhe Universiteti Nën Tereza. Përveç fakultetit të drejtësisë, edhe studentët nga fakultete tjera janë bashkangjitur kësaj nisme. Kujtojmë që problematika me studentët shqiptar është politizuar tejmase, ndërsa shumë pak kanë folur për zgjidhje. Kryeministri i vendit Kristian Mickovski fillimisht tha se kërkesa e studentëve shqiptar për provim të jurisprudencës në gjuhën shqipe nuk paraqet as pak problem dhe se kjo është e drejtë e garantuar me ligj për të demantuar veten vetëm një ditë më pas. E drejta e studentëve shqiptar kundërshtohet ashpër nga ministri i drejtësisë, i cili thotë se provimi i jurisprudencës duhet të mbahet vetëm në gjuhën maqedonase dhe të shfrytëzohet edhe si testimi njohurive në gjuhën maqedonase dhe alfabetin e saj cirilik. Iniciativa udhëhequr nga studenti Mevlan Ademi ka marrë përkrahje edhe nga partitë opozitare, por edhe nga organizata dhe shoqata të ndryshme. Përkrahje të dukshme studentët kanë marrë edhe nga ambasadori shqiptar në Maqedoni të Veriut, Denion Mejdani, i cili filloi edhe fushat të thirrur Fol Shqip Otej. Megjithatë, deri më tani nisma nuk ka arritur të gjejë mënyrë për të jetësuar kërkesën dhe për të drejtën e tyre që provimi i jurisprudencës të mbahet edhe në gjuhën shqipe.